Atëherë na tregu pak edhe me pamje filmike që të gjithë të krijojmë një ide më të qartë se ku ka ndodhur ngjarja e mbrëmshme edhe dinamikën e saj, si ka ndodhur ajo. Një ngjarje tragjike është regjistruar mbrëmjen e shkuar rreth orës 21:05 minuta në rrugën Anastas Shundi, ku në drejtim të një lokali është qelluar me breshëri Kalashnikovi. Ndërkohë në këtë momente do doja që të ofroja edhe pamje të drejtë për drejta nga lokali në cilin u krye mbrëmjen e shkuar edhe atentati ku përpasoi mbeti e vdekur shtetasja Mimoza Paja, e cila bëhet me dije se ka qenë banjakere dhe kamariere e këtij lokali. Paja punonte prej disa kohësh në këtë lokal, ndërsa nga ana tjetër sa i përket në momentin që ka ndodhur kjo ngjarje në ambientet e lokalit ka pasur edhe persona të tjerë ku bëhet me dije se kanë mbetur të plagosur edhe 6 shtetas të tjerë ku mes tyre ka qenë edhe një 10 vjeçare e cila është edhe mbesa e të ndjerës Paja. Ndërkohë nga ana tjetër vijon të jetë grupi hetimor në vendin e ngjarjes për të bërë sërish kshyrjen e vendit të ngjarjes që ka ndodhur mbrëmjen e shkuar. Ende mbetet e paqartë lëvizja e personave pasi dyshohet se kanë qenë 2 atentator të cilët kanë shkaktuar edhe këtë ngjarje të rëndë mbrëmjen e shkuar. Ndërkohë nga ana tjetër shërbimet e policisë po vijojnë kontrollet në të gjithë territorin ku dyshohen se mund të kenë lëvizur apo se ku mund të fshihen autoret. Mbetet e paqartë nëse kanë lëvizur me automjet në zonë apo me motor, kjo është ende e paqartë, por përmes kamerave të sigurisë të cilat janë sekuestruar nga policia do të bëhet e mundur edhe zbardhja e kësaj ngjarje e cila ka ndodhur mbrëmjen e shkuar rreth orës 21:05 minuta. Ndërkohë nga ana tjetër, pak minuta më parë bëhet me dije se një automjet është gjetur i djegur në zonën e Bubçit, ku ndërkohë nga ana tjetër dyshohet se kjo makinë i përket autorëve të masakrës së Don Boskos. Armët dhe makina po kqyren nga policia shkencore. Ndërkohë ajo çfarë doja të theksoja është se ndër personat të cilët kanë mbetur të plagosur është pikërisht edhe Xhaxhaj i Fation Muratit, pasi kujtojmë se ky lokal është në pronësi të Fation Muratit, por nga ana tjetër kujtojmë se lokali është nën sekuestro pasi në tetor të vitit të shkuar Fation Murati u arrestua dhe pas arrestimit të tij prokuroria e Tiranës ka sekuestruar 7 pasuri. Ndërkohë nga ana tjetër gjykata i ka dhënë një mas më të lehtë sigurie ku pikërisht bëhet me dije se Fation Murataj duhet të ishte në arrest shtëpie, por pas kontrolleve që ka bërë mbrëmjen e shkuar policia në banesën e tij, ai nuk është gjendur dhe dyshohet se është larguar pak ditë më parë nga Shqipëria.